I dërguari special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, ka bërë të ditur se shumë shpejt do të ftojë zëvendëskryeministrin e Kosovës, Besnik Bislimi, dhe drejtorin e sa ashtu quajtur zyrë për Kosovën, Petar Petković, në Bruxelles. Do të diskutojmë hapat për zbatimin e marrëveshjes, për të siguruar se kemi pajtim dhe se do të ecim. Kjo është shumë e rëndësishme, tha Lajçak. Marrëveshja Kosovë-Serbi ka hyrë në fuqi me deklaratën e Josep Borrell, të shtunën rreth mesnatës. Sipas BE-s, ajo është ligjërisht obligative. Kështu e shohin edhe emisari Shëbaz, Gabriel Escobar, dhe ambasadori Christopher Hill.